Ideologui rilindje shtonë kombëtare Abdyl Bej Frashëri, kur u pyet para ekzekutimit nëse dëshiron të thoshte diçka, ai i shpërgjigjur: "Po, un kam një djalë të vogël." I thoni atij se në qoftë se dëshiron të ketë bekimin tim, duhet vazhdoj punën që unë isha, por mjerisht nuk e çova deri në fund, edhe të sillet kështu, siç po sillem unë. Po çfarë ndodhi në të vërtetë me jetën e Mitat Frashërit? Ai u lind më 25 mars 1879 në Janin. Ishte i biri patriotit të madh, rilindasit Abdyl Bej Frashëri, nipi enciklopedistit Sami Frashëri dhe poetit të mallit për vendlindjen Ajm Frashëri. Mitat je njohu shumë pak tatin e ti, nga që vdik i ri, duke mbetur në kujdestarin e Xhaxhallarëve, Samiut dhe Naimit, duke qëndruar pranë tyre kreu edukimin e plot akademik në Stambol. Pas mbarimit shkollës deri në vitin 1905, Mitat i punoi në administratën turke dhe më pas kaloi në Selanik, në administratën shtetërore, i emëruar drejtor për punë politike të vilajetit Selanikut. Filloi të aktivizohet në politikën shqiptare që në fund të shekullit 19 dhe u bë një nga figurat më spikatura në gjysmën e parë të shekullit 20. Ka qenë pjesëtar i klubit Selanikut, madje aty dominonte influenca e tij. Aso kohë në manastir mbaheshin takimet patriotëve shqiptar, të kryesuar nga Çefçistopulli dhe Adem Emini, të cilët punonin për të përgatitur një kongres dhe një revistë të përjavshme. Udhëzimet për krejt organizimin do të merreshin prej Mitat Bej Frashërit në Selanik. Mitati ka qenë për një politik më të moderuar me Gjon Turqit, pse ai gjithmonë ka qenë dyshues kundrej ndihmës së huaj, e sidomos ndihmës së Austrisë. Të këtij mendimi kanë qenë në mbështetje të edhe Baju e Çefçistopullit. Ka pasur rol të ndjeshëm në ruajtjen e kompaktësisë së klubit bashkimit të manastirit. Pas mos marrëveshjeve ndërmjet gegëve në pjesën më të madhe Dibran dhe Toskëve, të cilën e ka zgjidhur duke shkuar në manastir në 27 shtator 1908, duke shkrirë kryesinë e mbarshme, të cilën e zëvendësoi me drejtues të rinj, 5 gegë, 5 toskë. Mitati nisi të merrej me krimtari letrare që prej vitit 1817 dhe filloi të botonte kalendarin kombjar, të cilin e botoi pa ndërprerje deri në vitin 1928. Më 1901 botoi biografinë e parë kushtuar në Ajm Frashërit. Në shkrimet publicistike ai përdori pseudonimin Lumos Këndo dhe Mali Kokojka, ndërsa në botimet e ndryshme përdori pseudonimin Ismail Malosmani. Në vitin 1908 filloi të botoi gazetën Liria në Selanik. Gjatë kësaj periudhe bashkëpunoi kusht me mikun e tij Kristo Luarasin, i cili drejton të shtypshkronjën Mbrothësia. Mitat Frashëri ishte Gjon Turk, nuk pëlqeu ardhjen e Ismail Kemalit më 1908 në Vlorë. Madje shkroi një shkrim kritik për Ismail Beun në gazetën Liria. Çajupi ka shkruar me nota demaskuese pamfletin klubi Selanikut, duke kritikuar fletoren Liria e drejtuesin e saj Mitat Frashëri. Mitat Frashëri me njëherë botoi një artikull si kundër përgjigje në gazetën e vetë. Replikat ndërmjet palve në gazetat e tyre vijuan duke pasqyruar luftën e ashpër ndërmjet shqiptarëve në ato kohë delikate për fatet e kombit ton. Mitat Frashëri mori pjesë në kongresin e manastirit, i njohur ndryshe edhe me emrin Kongresi i Alfabetit. Më 14 nëntor deri më 22 nëntor 1908, Mitat Bej Frashëri u zgjodh kryetari i kongresit dhe nën kryetari i komisionit të hartimit të alfabetit. Kryetari i komisionit ishte Ad Gjergj Fishta. Më 1909, në revistën Dituria, botoi një fotografi delegatëve në kongresin e manastirit, ku ka dhënë imtësi shpjegime për secilin prej tyre, madje ka sqaruar edhe për ata që nuk dolën fotografi. Në vitin 1912, në qeverinë e pavarësisë të krijuar nga Ismail Kemali, ai zgjidhet ministri i punëve botore. Disa shkrues padrejtisht dhe me tendencë shprehen se kur Ismail Kemali ftoi gjithë oficerët dhe patriotët shqiptar që ndodheshin në fronte të ndryshme në luftën ballkanike të ktheheshin në shtëpitë e tyre, Mitat Beu ka qenë kundër këtij mendimi dhe ka shkuar dy herë nga Vlora në Janin, për të inkurajuar rezervistët shqiptarë të vazhdonin luftën gjerë në fund, duke menduar se kjo mund sillte shanse që qamëria do të mund të mbetej Shqipërisë. Faktoi se është e vërtetë që ministri Mitat Frashëri kërkoi leje për të shkuar në Janin, gjë e cila u pëlqye nga qeveria e Vlorës.
por me kushtja i të prezentuhej atje, jo si minister që përfaqëson të qeverinë e Vlorës, por individualisht, si patriot. Si pas miqve ti, ky ka qenë një nga shkaqjet e ndarjes së Mitat Frashit me Ismail Kemalin. E vërtet ambasja që ndonë ndryshe, sepse si pas dokumenteve arkivore më 20 djetor 1912, Ismail Kemali përshëndeti me i letër mbrojtjen që po i bëhe janinës nga komandanti i saj, duke u shprehur në dobi të kësaj lufte. Dikush tjetër ka pohuar të vërtetën se më 30 mars 1913 Mitati jep dorëheqjen nga detyra, edhe në këtë rast është gazeta Dheu, e cila jep si shkak të ndarjes, kur Ismail Kemali shkoi në Britani me dukën Montpensier, heqën dorë nga qeveria Don Kaçorri e Mitat Bejfrashëri. Më 20 janar 1914, në një letër që i dërgoi gazetës Përlindje e Shqipërisë, shkruanin: Duam të blejmë një kalem të Florinë që t'i adhurojmë zonjës Edith Turham, si kujtim për shërbimet që ka bërë kombit ton me shkrimet dhe botimet e saj. Këtë nisëm të Mitat Frashërit për blerjen e kalemit të artë, kjo gazete pati botuar më herët, në dy letra, përkatësisht më 7 dhe 10 janar. Mitat Frashëri mirë priti ardhjen e Prinz Vidit në Shqipëri edhe ndimoj në Ministrinë e Punëve të Jashme. Mitati ka qeni papajtueshëm me Esat Toptanin dhe kundër veprimeve ti antishqiptare. A i ka shkruar se esadizma mori trup dhe formë në një triniti apokaliptike, Esat Toptani, Miftiu Musa Qazimi dhe Haxhi Kamili, tre krerë të një hire që përfituronin ambicionin, tradhtin dhe lakmimin, fanatizmin e verbër dhe ignorant në maskën e fes, marzis brutale, jo në figurë letrare, por reale. Më pas, Mitat Frashëri u caktua konsul generali Shqipërisë në Beligrad, e emrim si pas disa miqve të tij për të larguar nga Shqipëria, atë dhe gjithë të aftit. Më 20 maj, kuru reformua kabineti Turhan Pashës, u emrua Ministri Arsimit i Post-Telegraf. Derin vitin 1918 jetojnë disa shtetet Balkanit. Në vitin 1918 drejtohet me një promemorje konferences në cilën po përgatitej krijimi i mbretërisë serbo-kroato-slovene, në cilën ka deklaruar se pas zgjidhje në problemit shqiptar nuk do të ketë as Jugoslavi të re dhe as një zgjidhje përfundimtare të kufive në Balkan. Në Kongresin e Durrësit, Mitat Frashëri u emrua ministër pa protokoll dhe u caktua delegat në delegacionin e parë në konferencën e paqes në Paris më 1919, së bashku me Turhan Pashën, Monsignor Bumçin, Mihal Turturin, Luigi Gurakuqin dhe Mustafa Krujën. Më 1919 ka qenë kryetari delegacionit shqiptar në Paris në mbrojtje të drejtave të Shqipërisë, së bashku me Dimitër Beratin. Në vitin 1920 njoftohet se Mitat Frashëri u emrua përfaqësues në Washington. Ai u vendos në SBA dhe u kthye në Shqipëri në vitin 1922. Sipas dokumentave, Mitat Frashëri rezulton deputet i Gjirokastrës deri në 4 shtator 1922. Në janar 1923 filloi detyrën e ministrit fuqiplot të Republikës së Shqipërisë në Athinë, ku qëndroi deri në dhjetor 1925. I zhgënjur nga zhvillimet politike në Shqipëri, ai jep dorëheqjen dhe deklaron largimin e tij nga aktiviteti politik. Zotronte shumë mirë gjuhët e huaja, gjermanisht, persisht, turqisht, frëngjisht, arabisht dhe greqisht. Aktivitetin e tij intelektual dhe adetar e vazhdon deri në fund të jetës. Ishte publikimi gazetës Shqipëria.com. Faleminderit.